U gati me shku, të regoju punëtore me shku në shpesë e kini me metë pa punë. Nuk duat i bëj analizë asë një deklaratet të zotit Brena. Sa marim përzishën. Tash është një administrat tjetër. Është një ndërmjetësi, apo jo? Është një administrat tjetër në Washington, nuk janë republikanës. Dëmi që e ku e kemi? A, po thua që kjo është dëmi i procesit negociator. Gjithë shka është dëmë? Jo, më falë, të lutë. Krejt proces e ka sjellë që të rezultat, kush ma shumë e kush ma parë? Kur Kurti ka ardhë në pushtet, në tavolin e ka pas letrën e presidentit Biden. Se ka mo? Ku i është thënë që do të angazhohemi për një marveshje finale gjithë përfshirëse me njohjen reciproke në qendër. E njëta i është thënë edhe nga Franca, edhe nga Gjermania. Për shka keni negociu i zonat shtaku? Unë nuk jam kohën negociatore. Sikurse, ju jeni sekretare e PDK-s, unë pjo pës, juve, si pjesë të... Gjo, vebe, nëse doni me i bo një autopsi, nëse doni me i bo një autopsi me... Po se autopsi të i bojmë këti? Jo, më falë, Kryeministri Kurti duhet mbahet përgjegjes për zotimet që i ka dhënë aj, jo për zotimet që i ka dhënë dikush tjetër. Cilat kanë qenë zotimet për zotimet? Për shka duhet ju më majtë? Zotimi, ne... Sigurisht që gjatë rukëtimit kemi bërë do një hap të gabuar, se është e pashmangshme kur jenë politikë. Po Zoti Kurti nuk mbahet përgjegjës për zotimet që i kemi bërë ne. Zoti Kurti mbahet përgjegjës për zotimet që i ka dhënë vetë. Që i ka dhënë para publikut Kosovar, kur ka thënë jo negociata, vetë vendosje, kur do që bisedon me Sërbin, për natja përmenim këto. Jo, po më falë, unë nuk mund të flasë për procesin e dialogut para 10 vite, e mos të flasë për procesin e dialogut në këto 5 vitet e fundit. Dhe me lejoni të ju rikujtoj, që edhe pas fillimit të procesit të dialogut, në kohën kur qeverinë ka udhëhequr PDK-ja, kemi pasur njohje, njohjet kanë vazhduar, kemi pasur antarësime në organizatat ndërkomtare. Kur jenë nalë ato, zërësa. Jo e dini saksisht kur jenë nalë ato. Dhe kemi pasur... Jo e dini kur jenë nalë. Po e dini. Dhe kemi pasur... Jenë nalë kur ka dështu Kosova në UNESCO edhe në Interpol. E stabilizim asociimit. Po. E cila sot po festohet nga Lëvizja Vetëvendosje, por të cilën ata nuk e kanë votuar. Mirë. Po ju rikujtoj, Lëvizja Vetëvendosje nuk e ka votuar Haradina i kryeministrit në koalicion me juve ka dështu procesi antarësimit në Interpol, apo jo? Po, edhe dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleat ton, nuk ka ndasht Kosova me u antarësu në... Jo, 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 këto janë spekulime. Jo, së spekulime, së spekulime. Jo, se ne kemi logarit në aleat tonë që kanë... Shtetën jo se kanë votu kundër Kosovës për antarësu. Jo, është kjo, këto janë spekulime. Jo, mërës... Jo, që Amerika ka lobuar që të mos ketë antarësim, unë nuk e... Si Polonia, shtetë njësë, si Polonia kanë votu kundër antarësimit Kosovës në... Unë nuk... e pranoj propagandë jo për shkak të video incizimeve të kalljes të kishave 2004 nuk ka rënë si ata kanë pas qeveri shumë djathtisë shumë konservatore shumë konsiderohat atyra kështu që adin a kisha mujtë ashtë dhore me mujtë po besoj edhe një qështje për këtë arsion besoj që është shumë i rëndësishëm sigurisht bashkëbisedimi edhe debati me opinionist në studio po ndoshta është i rëndësishëm edhe debatin mes PDK-s edhe VV-s që të ulemi të bashkëbisedimi se po mungon? Ne jemi të hapur, ne jemi gati. Këndohë vetëm ku vend, paka shumë. Jo, e vërtet, por edhe aty kanë filluar t'i ikin, thënë të drejtën, debatit. Në debatit në ku vend. Adi qysh, ajde të vim në prill 2023. Tash, ure... Dita fundit e prill, në maj nesë. 2024. 2024. 2024, më falni. Adin, më ka, të më thonë, në një fëmi shumë gjatë, kemi debatu shumë e unë për